Nëse vendi nuk merr ftesë për të hyrë në NATO gjatë muajit janar, liderët e partive politike janë marrë vesh që të shtyhen zgjedhjet. Kështu mbrëm theksoi deputeti i BDI-s Artan Grubi në emisionin Opinion në Tiranë. Në qovë se vënohet Spanja, ne do të detyrohemi që t'i shtyjmë zgjedhjet të cilat i t'akorduam në takimin e liderve. Po që se Spanja nuk e voton dot antarësimin e Maqedonisë. Marrëveshjen e kemi të liderve me insistimin tonë që Maqedonia mund të shkonë në zgjedhje vetëm pas antarësimit në NATO. Nuk mund të rrezikojmë që të gjitha vendet ta kenë të ratifikuar protokollin në parlamentet e tyre, ne të mbetemi pa parlament. Edhe kryeministri Zaev thosë se do ishte jo serioze që të mos kemi parlament në moment kur gjitha shtetet kanë ratifikuar protokollin aderues. Unë nuk dua t'i komentoj diçka më tepër apo më pak se sa e vërteta. Gjithçka që u bisedua në lidhje me NATO-n, se si të sigurojmë për shkak se procedura na tregon se vendi i fundit që do ta ratifikojë protokollin në Spanjë, për shkak se më 10 nëntor kanë zgjedhje parlamentare. Ne presim që deri në fund të dhjetorit ta ratifikojnë, për shkak se konstituimi i kuvendit është saktuar për më 3 dhjetor. Pasi që ta ratifikojnë, atëherë vjen në shkrimi mes kryeministrit të Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe sekretarit të përgjithshëm të NATO-s Stoltenberg të protokollit përfundimtar, i cili kthehet në parlamentin ton. Do të ishte jo serioze që të mos kemi atëherë parlament. Ditë më parë krerët e partive politike në takim te presidenti Stevo Pendarovski u pajtuan që vendi të shkojë në zgjedhje të parakoshme parlamentare pas dështimit për marrjen e fillim të negociatave me Bashkimin Evropian.